Përshëndetje. Jam sot përsëri këtu para jush për t'ju paraqitur dhe prova të reja të mashtrimeve skandaloze të Komisionit të Ligjeve dhe të Kuvendit të Shqipërisë lidhur gjoja me konsultimet dhe mbështetjen që ka marrë për ligjin antikushtetues të pushtimit të gjykatës kushtetuese e sekti kriminal që kontrollon institucionin e kuvendit për fat të keq. Kuvendi në datë 12 shkurt 2020 ka miratuar ligjin për një shtesë në ligjin për organizimin e gjykatës kushtetuese, duke ndërhyrë në mënyrë antikushtetuese për të ndryshuar formatin dhe procesin e betimit të gjyqtarit kushtetues, që si pas nenit 129 të kushtetutës duhet të bëhet vetëm për para Presidentit të Republikës dhe askund tjetër. Jemi sot përsëri për të demaskuar falsikimet të tjera të këti kuvendi që nuk dalet në veprimet e ti të marra. Në raportin e Komisionit për çështjet ligjore, administratës publike dhe të drejtat e njeriu të datës 6 shkurt 2020, kur është shqyrtuar ky projekt ligj dhe që është publikuar në faqen zyrtare të kuvendit, në pjesën ku përmendet konsultimi publik i projekt ligjit, relatohet se projekt ligji për disa shtesa në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, së bashku me projekt ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, i është përcjellë për mendim Këshillit Lartë Gjyqësor, Këshillit Lartë Prokurorisë, Këshillit të Mirë Drejtësi, Shkollës Magjistrues, Komitetit Shqiptar të Helsingit, Fondacionit Soros, Res Publika, Institutit Studimeve Politike e disa institucione tjera dhe natyrisht edhe Ministrisë së Padrejtësisë. Komisioni Ligjeve në raportin e tij citon gjithashtu se paralelisht me kërkesën për dhënien e mendimeve për diskutimin e projekt ligjeve, është ngritur edhe një grup pune me përfaqësues të disa prej institucioneve të sipërcituara dhe me asistencën e misionit Euralus. Presidenti i Republikës në datën 11 shkurt 2020, një ditë përpara se kuvendi të miratonte këtë projekt ligj antikushtetues, i kërkoi informacion zyrtar të gjithë institucioneve të sipërcituara për të ditur mendimin e tyre të vërtet që ata i kishin dhënë kuvendit për këtë projekt ligj mjaft të rëndësishëm, i cili prek jo vetëm gjykatën kushtetuese, por edhe kompetencat kushtetuese të Presidentit të Republikës si kryetar i shtetit. Deri tani janë administruar këto përgjigje zyrtare. Komiteti Shqiptar i Helsingit i ka kthyer një përgjigje të mrekullueshme kuvendit dhe posaçërisë Komisionit për çështjet ligjore. Komiteti Shqiptar i Helsingit pa u zgjatur shumë në parashtrimin e tij të cilin me cilin e njohur edhe më parë, ka parashtruar qartë kundërshtimet dhe oponencën e fortë për këtë ligj, bazuar mbi argumente kushtetuese dhe ligjore ndaj kësaj nisme. Komiteti Shqiptar i Helsingit ka vlerësuar se ceremonia e betimit që zhvillohet pranë presidentit nuk mund të realizohet në formë të shkruar, pasi betimin vetvete si një akt i lartë solemniteti që parashikohet në kushtetutë, që kërkon prezencën fizike të personit që betohet se do të respektojë kushtetutën dhe institucionin fuqi para Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu, sikurse dihet atributet që kushtetuta i ka caktuar një organi, nuk mund të jepen një organi tjetër. Ndaj akti i betimit duhet bëhet vetëm para këtij institucioni, Presidentit, thekson Komiteti Shqiptar i Helsingit. Forma shkresore që parashikohet me ndryshimet e propozuara në vlerësimin tonë, thot përsëri Komiteti Shqiptar i Helsingit në shkresën zyrtare dërguar kuvendit, përveç se nuk është tipike për aktet ceremoniale të betimit të realizuar me funksionarët e nivelit të lartë në këto 2-3 dekadat e fundit, shmang një kompetencë ekskluzive, thot Komiteti Shqiptar i Helsingit, që kushtetuta ja ka akorduar Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Edhe njëherë, shumë njohet për Komitetin Shqiptar të Helsingit dhe shumë keqardhje për mashtruesit që shkruajnë në relacion se kanë marrë mendimin dhe mbështetjen e Komitetit Shqiptar të Helsingit për të aktin. 2. Shkolla e Magjistraturës i ka kthyer përgjigje Presidentit, duke informuar se
shkrolla e magistraturës nuk e ka vlerësuar të shfaqë opinioni ligjor për pretligjin e si përceduar. Pra, një mashtrim tjetër i kuvendit. Kryetari Këshillit të Emrimeve Ndrejtësi, edhe ai ka informuar se nuk ka patur kërkesë nga ana e kuvendit drejtuar Këshillit të Emrimeve Ndrejtësi për të dhënë mendime mbi nismën ligjvënëse të si përcituar. Ja dhe një super gënjeshtër. Instituti i Studimeve Politike, kjo tashmë, kjo është një fakt i ri, pra një përgjigje që ka ardhur këto ditë, i ka kthyer presidentit këtë përgjigje, ku informon se Instituti i Studimeve Politike është ftuar përmes komunikimit elektronik për të dhënë opinionin e vet. Opinion të cilin e ka adresuar zyrtarisht në Komisionin për çështjet ligjore. Instituti i Studimeve Politike ka dhënë mendim për këtë nismë, kundër të tjerat citon se krijimin e institucionit të tillë paralel dhe formal betimi deformon solemnitetin dhe legitimitetin e individëve të zgjedhur. Dobëson institucionin e presidentit, institucionin e kuvendit dhe çdo institucion tjetër emërtese, si dhe hap mundësi të reja abuzive për kriza të reja për të çështje në të ardhmen. Pra, fillon krizën dhe legitimitetin e gjithë institucioneve. Përderisa kuvendi, thot përsëri Instituti i Studimeve Politike, ka konsumuar mjetet institucionale dhe pret opinionin e Komisionit Venecias, dhe përderisa kuvendi ka tashmë një komision hetimor ndaj akteve të presidentit, ne vlerësojmë se çdo ndryrje për të ndrydhur praktikat për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese nuk janë ndihmuese për zgjedhjen e krizës, por e kalojnë atë në një konflikt institucional të një niveli tjetër, pra më të lartë. Sipas këtij instituti, kjo nismë ligjore as nuk përputhet me përmbajtjen e draftit, situatën politike në vend, me raportin e kuvendit me Komisionin e Venecias, me gjykatën kushtetuese dhe me vetë kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Pra, është në mbështetje me të gjitha këto. Këshilli i lartë gjyqësor, një provë tjetër, ka kthyer këtë përgjigje, ku informon se Këshillit të lartë gjyqësor nuk i është kërkuar dhënje e një opinioni në lidhje me projekt ligjin për disa shtesa në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës shkuese të ndryshuar. Ndaj, dhe nuk ka dhënë mendim dhe as opinion me shkrim ose verbal pranë institucioneve të tjera. Pra, një gënjeshtër tjetër dhe për gënjeshtrimi vjen nga Këshilli i lartë gjyqësor. Këshilli i lartë i prokurorisë ka kthyer këtë përgjigje. Për projekt ligjin për disa shtesa në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese i ndryshuar nuk rezulton të jetë kërkuar mendim nga kuvendi në adresë të Këshillit të lartë të prokurorisë. Pra, edhe një gënjeshtër tjetër që konfirmon Këshilli i lartë i prokurorisë për kuvendin dhe komisionin e ligjeve. 7. Qendra Res Publika i ka kthyer këtë përgjigje presidentit. Qendra Res Publika nuk i ka kthyer asnjë përgjigje kuvendit për shkak të ngarkesës së madhe të punës në këtë periudhë. Përjedhoi pavarësisht shtesës, nuk kemi marrë pjesë në konsultim dhe as kemi dërguar ndonjë opinion lidhur me draftin. Prap, një gënjeshtër tjetër e Komisionit Ligjeve dhe Kuvendit të Shqipërisë. Fondacioni Soros, Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, ka kthyer këtë përgjigje zyrtare. Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, për shkak të pamundësisë për t'ju përgjigjur në fatin e caktuar, nuk ka dërguar mendime për këto dy projekte ligje. Ndërkohë, po thuj se kam mbetur pa dhënë përgjigje, vetëm misioni i ekspertizës teknike të Bashkimit Evropian, Euralus 5, edhe pse prej datës 11 shkurt 2020, ka marrë kërkesën zyrtare të Presidentit të Republikës, edhe pse ishte kërkuar edhe në rrugë elektronike, edhe pse ishte komunikuar në rrugë telefonike, kujtesa për kthimin e përgjigjes, sërish nuk ka patur mundësi të kthejë përgjigje letrës zyrtare të dërguar prej institucionit të Presidentit të Republikës. Por në këtë rast me qetësi dhe me dashuri. Konkluzion. Pra si që shikoni, Komisioni i Ligjeve në Kuvend, në raportin zyrtar që i ka serviru publikut dhe seancës plenare, rezulton se ka përcjell një informacion të qëllimshëm të gënjeshtër, duke përdorur si mekanizëm mbrojtje përmendje në raportin e tij të dy nismave ligjore, ligjin për gjykatën kushtetuese dhe ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ndërkohë që shqyrtohej vetëm ligji për gjykatën kushtetuese, sepse duhet të zëtonim që ti thoshim Venecias që e kishim kërkuar ditën tjetër,
Po në ligjin për cilin ju ftuam ju e mbyllëm dje, kështu që ju mos u bëni me këtë gjë. Edhe bëni turizëm këto ditë në Shqipëri. Kjo manovër mashtrues dhe e pacim e këtij sekti kriminal që ka kapur prej fyti kuvendin e Shqipërisë dhe gjithë institucionet e shtetit, është krye për të kryuar imazhin dhe për shtypjen e gënjeshtrit publik. Se edhe prej ligjit për ndryshime në ligjin për gjykatën kushtetuese është konsultuar duke marrë mendimin e institucioneve të përmendura më sipër. Gënjeshtra e Komisionit të Ligjeve dhe të Kuvendit tregojnë se janë bërë vetëm për të mashtruar opinionin publik, vendas dhe ndërkombëtar në shërbim të pushtimit të dhunshëm të gjykatës kushtetuese dhe finalizimit të grushit shtetit në Republikën e Shqipërisë. Tani është rada juaj. Presidenti i Lulazi me Ora News. Duke referuar tubimin të 2 marsit, dje ambasada amerikane ka shpëndar një njoftim në rrjetet sociale për një alert për shtetasit e saj. Ndërkohë, zëdhënës juaj, Zoti Blushi, ka konfirmuar që ju keni patur një takim me drejtuesit e policisë. Mund kemi detaje, ka frikë, vend për panik, për alert për shqiptar apo amerikan? Zero shqetësim, zero frikë për manifestimin më paqësor, më demokratik, më gjithëpërfshirës dhe vetëm kuqezi në 2 mars. Për të gjithë qytetarët e Shqipërisë që kanë dëshirë dhe që ndjejnë se zëri tyre duhet të dëgjohet, pasi kushtetuta është dokumenti themeltar i këtij shteti dhe vetëm mbrojtja e saj përmes mbrojtjes integritetit të gjykatës kushtetuese e garanton unitetin ton kombëtar, shtetin e së drejtës dhe të ardhmen europiane të këtij vendi. Njëkohësisht mund t'ju informoj se me kërkesën time, siç me shumë të drejtë ju ka informuar edhe zëdhënësi i presidencës zoti Blushi, jam takuar me drejtuesin më të lartë të policisë së shtetit, ndërkohë që kemi komunikuar edhe më parë me shkresa zyrtare dhe komunikime të tjera me personat përgjegjës në këtë institucion për të realizuar një manifestim sa më të mrekullueshëm dhe mundësisht që të jetë manifestimi me sa më pak policë që angazhohen në mbrojtje të institucioneve, pasi ekipi ynë po bashkëpunon shkëlqyeshëm, siç është bërë publike edhe me adresat e reja që janë hapur, me qindra e me mijëra vullnetarë të cilët dëshirojnë të shërbejnë për të dhënë kontribut të çmuar për të sjellë në Shqipëri një traditë tërësisht të re atë të festës së demokracisë, të triumfit të lirisë mbi tiraninë dhe frikën që ajo kërkon të instalojë përfundimisht në këtë vend. Kështu që nuk do të ishte një sekret i madh të them se kemi problem të madh, pasi pjesëmarrja e qytetarëve tuaj që jetojnë në Shqipëri, që janë rezident evropian, amerikan, edhe nga vende të tjera, do të jetë e lartë. Shumë prej tyre kanë konfirmuar mua pjesëmarrjen e tyre, po kështu shumë të tjerë kanë konfirmuar ekipit edhe stafit tim. Kemi problem se shumë prej tyre duan që dhe zëri i tyre të dëgjohet në këtë manifestim, sepse duke jetuar në Shqipëri me popullin shqiptar, ata dëgjojnë shqetësime të e ndryshme, apo duke zhvilluar aktivitetet si përmarrje në Shqipëri, ata janë mjaft të shokuar nga niveli i sundimit të ligjit dhe nga mbretërimi i korrupsionit për fat të keq në vendin tonë. Ne do të bëjmë çdo gjë që zëri i tyre të dëgjohet, kështu që asnjë lloj shqetësimi. Përkundërzi, të gjithë janë të mirëpritur të ndjekin udhëzimet që ne japim e do t'japim herë pas here në adresat që kemi bërë publike dhe do të ketë novitete të vazhdueshme. Ndërkohë nuk është tashmë në një sekret që me 10 shqiptarë amerikanë kanë mbritur, edhe disa qindra do të jenë deri të hënën në treg për të marrë pjesë në këtë manifestim të jashtëzakonshëm, ashtu sikurse mjaft shqiptarë nga Mbretëria e Bashkuar, nga Kanadaja, edhe nga vende të tjera kanë ardhur dhe janë duke ardhur me shtyrë dhe shumë personalitete të spikatura për të gjithë opinionin publik, të cilët kanë dëshirë të japin edhe mesazhin në
e tyre vetëm për gjithë shqiptarët tu, po edhe për gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë për të mbrojtur kushtetutën dhe të ardhmen e vendit të tonë. Zotë President, pas shumë videve... Alert ka vetëm për grupin puçist. Alert. Nuk ka alert pas kënd tjetër. Kushe ndjen vetëm puçist është i alertuar. Pse është i alertuar? Sepse është thirrur populli. Një pyetje jashtë 2 marsit, zotë President. Prej vitesh kemi dëgjuar për peshkun e madh që do të bjerë në rrjet, ndërkohë dje u informuam që u arrestua Henri Çili. Është ky peshku i madh që pritej? Cili do që ka probleme me ligjin, duhet përballet përpara organeve të drejtësisë, pavarësisht për situatën në cilën jemi, se kjo situatë na ka detyruar dhe detyron Presidentin e Republikës ti drejtohet popullit dhe të dëgjoj edhe zërin e ti. Por, unë do të hapi të shahë, për shkak të alertit të grupit puçist. Sikur nesër ju të dëgjoni për shembull, se më falni që po përmend emrat, po me qënë se kanë lidhje me Italinë, që Zoti Fatos Lubonja, apo Zoti Fatos, Artur Zhej, falë, u arrestuam, sepse dyshohet që drejtojnë organizatat e Kamorës edhe të Ndraghetës. Ashtu sikurse nuk do të habiteshën që ose të në mëngjes, do dilte në një lajmë që tek palati pranë presidencës u zbuluan dy persona me koronavirus. Kështu që alerti është në vend tjetër për të krijuar ngjarje dhe fokusin të cilat duan të shmangin një çështje shumë më të madhe me cilën është bashkuar tashmë çdo qytetar i ndeshëm dhe me dinjitet në këtë vend, zërin e cilë do të dëgjojë jo vetëm gjithë Shqipëria dhe gjithë bota shqiptare ku do ndodhet, po e gjithë bota demokratike. Zë President, Arsen Rosta nga reportezion, kisha dy pyetje. Fakt pritet, ose ajo që ka letëzohet nga vepërja tuaja është një dekret për mos të pranuar ligjin për ndryshimin kushtetuese në funksion të vetimit. Por nëse majoranca është e vendosur për ta çuar këtë mëtej dhe pas protestës 2 marsit, cili do të jetë, apo manifestimin fakt të 2 marsit, cili do të jetë veprimi juaj, pas e ligj që automatikisht fuqi, dhe tjetra është si gjykata kushtetuese kemi gjykatën e lartë. Tashmë presidencë kanë mbritur 3 emra, cili është qëndrimi juaj? E jepni pëlqimin për Ilir Pandën, Sokol Sadushin dhe Evim Pukën? Asgjë nuk mbaron në 2 mars. Është vërtet që ka dhe 3 mars, ka dhe 5 mars, e kështu me radhë. Ka dhe 1 prill. Dhe ju shikoni edhe pse si në 1 prill, sa 1 prill a kemi këtu. Për ligjin, do shta nga më të rëndësishme, që ka të bëjë me integritetin e antarët gjykatës shtetuse, të cilët jo vetëm mbrojnë të drejta dhe lirinë themelore të shtetas dhe shqiptarë, por dhe t'jen dhe garant të sovranitetit dhe t'integritetit të atë dhe o tomë. Nuk bëhet fjala për disa vende pune të dashur gazetar, bëhet fjala për të mbrojtur shtetin nga puçistët e pushtetit, sot dhe në çdo kohë, për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur interesin kombëtar në të ardhmen. Sepse pa kushtetutë nuk ka demokraci dhe pa demokraci në këtë periudhë globalizimi dhe qeverisjeve globale nuk ka as Shqipëri. Kështu që në 2 mars vetëm kemi një nisje e cila në çdo rast dhe në çdo drejtim që do të ecim do të bëjë të mundur që shqiptarët të kuptojnë se nëse demokracia jonë, shteti ligjor dhe gjithçka degradoi deri në situatë në mënyrë që presidenti t'i drejtohet popullit, pasi shteroi, siç e keni vënë ju, të gjitha mjetet institucionale, demokratike për bashkëpunim me kuvendin, me qeverinë dhe me të gjithë, kjo ndodhi për shkak se në 22 vjet u përdhos në mënyrën më të papesë, më të poshtër dhe siç e shikoni, më mafioze
Së fundmi, vullneti i poplit në referendum. 2 marsi jam i sigurt që do të hyjë në historinë e Shqipërisë si dita e nisjes së ndërgjegjësimit të gjithë shqiptarëve për shenjtërimin e kushtetutës sonë. Siç tha në shumë të drejtë edhe profesori dhe artisti më Berka Beziu, kushtetuta princip shtetësit e Republikës së Shqipërisë, pa dallim bindjesh dhe diferencash të tjera, duhet të jetë Bibla dhe Kurani ynë. Dhe unë jam i sigurt që vetëm në këtë mënyrë ne do ta mbrojmë Shqipërinë, demokracinë, shtetin tonë dhe interesat kombëtare nga çdo rrezik i brendshëm dhe në rreziqe të jashtme. Atëherë, në 2 mars, në orën 17:00, të gjithë në Tiranë. Faleminderit. Thank you.